Ante. Unë njerë ju të shiroj mirë se ardje, ju falenderoj shumë që erdhët ta vizitoni qytetin tonë, që shoqërojeni me bashkëvendasit tanë, dhe mendoj se ja vlen të vizitohet Uskana, pasi që ky qytet ka qenë ndër vite i uthequr nga pala maqedonase dhe shqiptarë shumë pak të drejta këtu. Mirë po, nga viti 2013 me votën e shqiptarëve, nuk them të politikës, mirë po votën e shqiptarëve, erdhi në krye të kësaj komune kryetari Fatmir Dehari, kishin votues edhe nga Australia, edhe nga Alaska, edhe nga Amerika, edhe nga gjithë Evropa. Do të thënë në vitin 2013 ne ishim një shembull për të gjithë komunat shqiptare se si mund të bëhet një bashkim i shqiptarëve vetëm e vetëm për një votë dhe për kryetarin që jetë shqiptar. Edhe këtë e arritën shqiptarët. Kuptohet edhe me politikën e uthequr nga kryetari tash lideri i shqiptarëve Ali Ahmeti, pasi që shumë punë janë bërë edhe përmes politikës dhe normalisht se ajo është që i mundëson disa që është i këshu kanë bënë me kombi. Ja, suksese. Ne metëm shumë të mashur faktisht nga Uskara, Uskara e bugur. Shumë e pizë. Vini vëzër ta nërmatë që nga përni në ardhe jo mjë mjë prezima dhe vëzër mjë se e vini. Nga ka përgjë shumë. Pa mas. Falemderit që... Dhe është i vend, dhe është i mikë kriti, dhe më nëmë. Dhe vëtëm dhe nësë jam gjendës si nga përgjë. Ja, ja, edhe një është vetë. Po që të jetë që këshonë? Sendet ju kur u takum këtu, se në bëhet kjefi kur flasim me shqiptarë. Mirë po, neve shqiptarëve këtu në Maqedoni në fletë zemra për bashkimin më ndarë. Edhe ne kur vim ande nga Shqipëria, e po të njëtën gjenje kemi si që keni ju për ne. Ju falenderojmë nga zemra dhe për mikpritjen tuaj, sidomos për dy miqt e mi, në Gjatin dhe Recepin që kam njohur nëpërmjet rrjeteve sociale, por për mua janë miq me vlerë shumë. Dhe gëzohem që të njohësh edhe ty. Jo vllai Nerminit. Vllai Nerminit, ëh? Nermin, okay. Nermin e kuptoj. Gëzohem që je mirë, të përshëndesim. Dhe shpresojmë herën tjetër kur të vim të ketë përfunduar edhe punimet e rrugëve se keni bërë punë të jashtëzakonshme. Bravo. Është punë kolosale edhe të infrastrukturës që është bërë të qytet ka qenë shumë, si që përmenda, në shkatruar. Në shkatruar në gjdo aspekt. Mirë për tash që jemi munduar me punë, me angazhim 24 orë, nga kjo zyrë këtu, kemi dalë me kryetarit edhe pas orës 12. Vetëm e vetëm që të bëhet diçka mirë për qytetin e përshqiptarëve. Dhe i pyetje tjetër kisha, nëse mund, nëse din me numër të saktë sa popullësia e Korçovës dhe sa shqiptarë jetojnë në Korçovë. Numri i popullsisë me regjistrimin e vitit të 2002 kur është bërë regjistrimi i fundit, këtu kanë qenë popullata 59% në zgjedhje diku aty. Më parë 52%. Jo, 52.000. 52.000 me popullsi gjithsej. Shqiptarët se Komuna e Kërçovës ka qenë ndarë në 5 komuna, dhe më thënë Komuna e Kërçovës edhe 4 komuna tjera. Pa? Njëra ka qenë Oslome, e banuar me Shqiptarë, Zajazi Komun, Drugova dhe Komuna e Kërçovës. Mirë po, me bashkimin e komunave në vitin 2013, dhe më thënë Shqiptarët u dominua me përqindje, edhe arritëm që të jemi dominuës këtu edhe të utheqim edhe komunë. Tash regjistrimi i fundit, u bë ndarja rezident dhe jo rezident. Ashtu shteti i ndajti, do me thënë rezident që janë banorë të përhershëm këtu dhe jo rezidentët që i kemi pa qytetarët tanë për vendasit në jashtë shtetit, ku fi vetë shtetit. Mirë po ajtë si numër, kështu si tërsi, pas taj grumbullohet këtu edhe është rritur numri i popullësisë këtu, ka arë dhe në 62.000 banorë. Dhe me thënë shqiptarët janë tash mbi 51%. Se fshatrat që gravitojnë në komunën e Kërçovës janë të populluara me shqiptarë.
kemi fshatra ku ka 100% shqiptar. Ana e Zajazi, ana e Oslomes, ta janë kretë shqiptarë. Edhe kur është bërë bashkimi i komunave nga 5 komuna në një komun, atëherë rritet edhe numri i shqiptarëve, dhe më thëllë do më nëmë përqindje. Gjithësi të falenderojmë shumë, të jemi mirë njohës që në pranove në këtë vizitë. Shpresojmë që të vim dhe herë tjetër. Jeni të mirë se ardhur. Respekt në një pritë. Çdo moment mund ta shpejgjatim befasoj kur ulërum unë nuk e dinë se të ardhur. Po, ne si vi takuam po. Ne ishte ku pa, se me angazhime edhe private edhe me të ndërë.